Çfarë pamje të mira kam, le ta lojna jurin, Badoci, apo Badovci. Ej, pas ka marrë grepin, Erioni është ky? Jo, nuk është ky Erioni, ky mund të jetë Fatmir Prapashtica, një peshkatar, ose mund të jetë ndonjë peshkatar. Prit Erion, Prit Erion. Prit Erion. Prit edhe pak. Po ta japim tash fjalën se hiç jetu u dëgju se po flasim ne. Okej, Erioni do të mësohet në këto lidhjet live ku janë lidhjet live na dëgjojnë neve, ja duke folur është ende përsëri. Po, i japim zë tani Erion. Erion, pushon një herë. Fjala për ty. Tani po. Përshëndetje, Melita dhe Maxi, përshëndetje për gjithë shikuesit, ndodhemi në liçenin e Badovcit. Paralajmëruam se do të ishim me zotërin Fatmir Prapashtica, po kësaj here kanë ardhur dy Fatmira. Njëri është Fatmir Prapashtica e tjetri është Fatmir Aliu. Të dy janë miq, të dy janë peshkatar, të dy e mbajnë këtë hobi për qefi dhe vinë çdo herë bashkë. Edhe sot, si ditët e tjera të pushimit ku ata kalojnë kohë bashku dhe mundohen me kap peshkun, janë arë në Badovc, edhe unë sot ka marrë pak me ju pengu, mja u prisha të rehatin se krejt qëllimi i peshkimit është me qenë me pasat qetësin, me pas miqësinë e mirë, po çka me bo, kësa here ka marrë une me i pengu. Po e nisim me Fatmirin e parë. Përshëndetje. Jeni mirë? Mirë. Fatmir, jam i sigurt do të thotë që vjen shpesh, po me aq sa kemi pa më herët edhe qysh e dim, jem rakli i këtij peshkut pak më të madh, nuk del me ka peshk. Po, shumë e vërtetë. Nuk del me ka peshk fort në Badovc. Jo, shkaki ndalesës që është deri me 1 qershor për krap, po shumimi i kraput. Na s'u dish më thonë në kohën se s'u rrim në shtëpi pa dalë në peshkim, peshkojmë edhe këtë llojin e peshkut, si kuqin e babushkën që i thojnë në gjuhën popullit. Mirë kalojmë, e kem hobi, pa peshkim s'u rri, jetë s'kam pa peshkim, me të tregu drejt. Kështu, sa dullo me këtë shokën me Fatmirin, se edhe njëjtin grup jem të kraput, jam i antari shoqatës Obilicit, 2 jem, mirë kalojmë, s'di se të thëmë. Fatmir, jam i sigur që të bjen me nejtë pak ma gjatë këtu me ullë kur t'jesh në Badovc ndryshe nga vendet e tjera ku kanë më shumë peshk. Apo më tregon, a e bën me qef këtë punën e durimit, a vjen këtu për me u relaksua, është qefje ma i madhe kur te ka peshkun, cila është e kënaqësia ma e madhe? Kënaqësia ma e madhe për këtë gjithkush peshkator nuk mund bë. Durimet do të jetë tepër i madh. Domthonë pikë së ushqehet peshku, pritet, peshkohet, fillon peshkimi. Ka ditë që edhe peshk nuk kem zonë hec, jem kthy, po kënaqësia është me qenë buzë të liçenit, me peshku, s'di, mirë është, mirë po ecëm. Du me të pyet, kur ka fillu me t'hinë qef kjo puna e peshkimit, kur ke thonë, tash kam ja nisur me shku rregullisht në peshkim? Infektimi, ta quaj një gjuhë tjetër, infektimi në këtë sport ka qenë qysh moshën e re, domethënë kam peshku me shkopi drunit, kështu pemve, kam dhenë, kam kërku një grepi një peshkatarit vjetër, edhe momentin që kam peshku një peshk, prej asoj dite nuk mu ka je kjo, s'ki as mundësi me lanë, nuk mujme me paramendu jetën pa peshku. Kur jam konë në Evropa, ku kam qenë, une jem kyç, në peshkim, kam apliku për leje, kam vazhdu peshkimin në për çdo vend ku kam qenë, edhe në perëndim ku kam qenë. Tu me të pyet kështu. Ke ka peshk nga më të ndryshit, e shohim edhe rrjetet tua sociale, ke ka peshk të madh, peshk të vogël, peshk me ngjyra. Du me të pyet, cili është ai peshku më i veçantë që ke thonë e pas na kap një peshk që ky s'ka me u harru kurrë, ke bëu atë fotografinë për çefi, atë foton ikonike. Pikë spori ta korrigjoj pak edhe pyetjen, pak keq kuptimin. Unë jam pasion të madhe kam krapin, një lloj të peshkimit krap. Peshkin më të madhe kam zonë 24.600 gram, domethënë sikur tek, gjatë gjithë peshkimit 3 ditor që kam qenë për liçena për krap, kam zonë deri 170 kg peshk. Cilat janë ato përgatitjet kryesore që kur shkon për me kalu gjithë ditën, do thotë, e planifikon që ki marrë me kalu gjithë ditën këtu në liçenin e Badovcit ose ku do tjetër, cilat janë gjërat dhe pajisjet që ti i merr me vete, edhe për gjithë ata që thonë, mbase nuk është vonë me anis peshkimit, po kam qef me e provu, t'ja tregojmë parafërsisht se çka i duhet me pas me veti. Pikë spari duhet të pas një kallam, një shkop, një shtog peshkimit tash, s'po di si lloj-lloj e quajnë këta, duhet ta kompletojmë, ta hapëm, ta kalojmë penin në çdo vrim, të shkopi po tregoj, kapët topa, plumbi
me barabar me peshën e topës, grepi dhe ushqimi. Pastaj, kjo palohet dhe vim buz liçenit. Ushqehet vendi se ku kemi peshku. Dikun ka 20 minuta para se me i hop shtokat edhe me peshku. Dhe tani fillon peshkimi me peshku. Për çdo lloj të peshkit është. Për secilin lloj të peshku do të thotë 20 minuta përpara do të mjau hedh ushqimin aty ku planifikon me peshku. Patjetër. Edhe vazhdimisht çdo 2 orë, 1 orë shkon tu e stërpi ka pak me ushqim. Që peshki nuk do të largohet prej atij vendit ku jetu peshku. Për këtë arsye çdo 2 orë stërpikëm ja e hodhëm ushqimin çdo 2 orë. Jam shumë i sigurt që të ka me eksperimentu pak me lloje të ndryshme të ushqime, me thonë nashta kjo e ka pa mirë, ndoshta kjo e ka pa mirë. Cili është përfundimi, cili ushqim po e ka pa mirë peshku? Na sigarus të krapit, kjo nuk na lejohet të flasim për se cili është ushqimi më i mirë, që do të thotë i hup edhe efekti i garës. Momentit që unë ai sekreti i garës. Sekreti i garës, që do të thotë 20 peshkatar janë, 20 grupet peshkatare kur dalin një garë, secili ka atë metodën, atë specialitetin e ushqimit, përgatitjes. Këtu është e gjitha saksia dhe efekti i peshkimit. Unë kohën rëndom, si kur tash, që e kalojmë kohën e sezonës të shumimit të krapit, kalojmë morëm, është ushqimi pas të hatë për të blehet, kanë 1 kilogram, për në varës farë lloj peshki kime peshku, buk, krimba, e ku ta dinë. Me ta ushqet me këta me tapë. Gjithë e din këta, për ata 3 për e spjegojnë këtë njërë, buka, ushqet veni me buk, me krimba, pastaj fillon në grep montimi i krimbit dhe hudhe në vendin se ku ke hudhe ushqimin, hudhe bocja dhe peshkimi fillon. Mbi të gjitha, për me pas një sezon peshkimit mire, me kalu një kohë mirë këtu buz liçenit, duhet me pas një ambient pastër. A e vlerëson se ambienti momentalisht këtu në liçenin e Badovcit është në pastërtinë e duhur edhe nivelin e duhur për me peshku edhe a janë të endot qytetarët ambientit? Kjo ja vlen me fol për këtë temë, para disa viteve, ka qenë shumë ma ndotur. Fol federatës në kryet me Mila Invitin, ka pastërtim. Duhet jetë edhe ma shumë pastërtim, se stash që është rujtja e peshkit, kontrolla e peshkit, në kohën e tina është shumë e suksesme. Dhe më unë tash ka pesh, kohëran më tërshme kanë qenë edhe grabit qartë me rjeta, me kësit, tash aja që guxon mu përmenda e qështje, në kryet fal Mila Invitijës, kryetarit federatës. Du me të pyet, a ka qytetarë të pandërgjegjshëm që ti personalisht gjatë kohës që kalon, thu edhe isha do me thonë duke gjujtë mbeturina, se përpos që ndikon në ujtë e pishëm që na vjen se gjysma e Prishtinës furnizohet me ujin tonë, po apo ndikon edhe tek peshku hudhja e mbeturinave? Ndikon edhe te peshku, si për shembull konkret, po më vjen shumë keq, që duhet ja kallëzoj këtë shembull, që janë një peshk i ngordhën para dje ky vesh koki që tyne mbeturina, që do të buz liçenit të peshk i ngordhën. Ça? Shiko, kjo është vesh koki këtyne ndotjeve, plastikave e këtyne seme. Thot e kemi peshkun e ngordhën krejt shkaku i mbeturinave. I mbeturinave. A ka apo shumohen këto raste duke marrë parasysh se po rriten këto raste të mbeturinave, po hudhet më shumë mbeturina në liçen? S'kisha thonë që janë të rrit, janë të zvoglu, prapë përsëriti. Do të thotë po rritet ndërgjegjësimi këto? Po rritet edhe tash fala ndërgjegjësim është shkoki i kushteve të federatës që kanë edhe penalizime shumë të mëdha, prapë përsëritin në kryet me Mila Invitin. Ai ka marrë mosat mëdha, rujt për rujtjen e liçenit. Sidomos unë jam shumë i kënaqur si peshkator dhe na të gjithë si peshkatorë jam të kënaqur me veprimet e tina. Bën rujtjen e peshkit, bën gjatë kohës shumimit, asnjë peshkator nuk del, janë ndërgjegjshëm gjithë, po edhe ata që janë pa ndërgjegjshëm zinen edhe penalizohen. I konfiskojnë gjithë kallamat, edhe është u shkuar sikur në perëndim momentalisht. Është mirë, ka ende asnjë qytetar që janë pa ndërgjegjshëm, por na si peshkator e ruajmë liçenin, çdo peshkator e ruajmë. Pavarësisht rojës të veçantë që janë paguhen për këtë punë, unë më qoftë se e shoh një qytetar, tu e hudh në prezencë teme, e pamundshme unë pa u çupi në komë, më thon lut na merr këtë sport e hiqim. Se në fund ditës ky liçeni është i joni, është i peshkatarëve, është i qytetarëve. Shumë e vërtetë është. Kjo është duhet ta ruajmë ambientin, sidomos për neve peshkatarë na liçeni shumë e ruajmë sa ke mundësi. Apo që duhet me rujtë ambientin se edhe peshkatarët i dëmton. Shumë e vërtetë, se na hub dita pa zonë asnjë pesh, pa i leni me prit peshkatar, dalin krejt për shefi këtu, mesin pa zonë pesh. Fatmir,
Hajde po presim nashta po na nxen ndaj peshk derisa të kthehemi e un po shkoj t'ja bëj një bisedë shkurtër këtij Fatmirit tjetër, edhe ky njëjtë si shoku i vet është marakli i madh i peshkut. Fatmir, çu shkoi dita sot? Pa i mirë. Ka mujt me shku dhe ma mirë, a? Pa i si të nisëm me mëngjes për peshkem, diçka dita është e mirë me siguri. Pavarësisht apo kapon diçka apo jo, po mirë është. Tash po do më ta bëj ty pyetjen e njëjtë si kolegut. Cila është ajo kënaqësia më e madhe? Do të thonë, a është ajo qetësia me nejt vet, me pas një ambient vetëm tonin, pa të bërë nervoz kërkush, apo është ajo kënaqësia me prit momentin për me ka peshkun? Po shqo, na momentin si të nisëm për peshkem, na me shpirtnisht të qetësohemi. Pavarësisht gajleve, stresit, kuta në të sene, kur vim peshkem dhe gjitha i harrojmë. Edhe peshkimi është shumë qetësues. Psikolog në vete. Shumë. Peshkimi psikolog në vete. Shumë. Të gjithë e përtojnë, do me thonë, për ato hobit e tyre, nga njëherë thot, mu që mi marë sanat me ullodh. A i len krejta sanat gati dhe thusë sot këmë shku në peshkem, ose a i ki ditët e caktume kur shkon në peshkem, një që i kanë njerëz të hobit e tjera? Jo, unë nuk kam në ditë caktume, unë kur të më ditën peshkem, me kam gjitha pajisjet i kam në pick-up-et, kur kam kohët lirë, dalë në peshkem, pse dalë më knash, më qetësu. A e frekuenton ma shumë gjatë ditëve të javës, apo gjatë vikendeve, se me aqë qatim gjatë vikendeve ka ma shumë qytetarë? Zakonisht unë gjatë ditëve të javës dalë, kështu që vikend ka shumë kallabllakët së më pëlqen që ashtë shumë dhe më dhonë kur dalë në peshkem, kështu që ditëve të javës ma shumë. Fatmi, du me të pyjtë ty, apo të pengon kjo situata e mbeturinave, se ndonë se jemi duke u ndërgjegjësu nga dal, përsëri po shohim, do me thonë, mbeturina rreth e rrotull liçenit. Kjo i pengon në çdo qytetari, çdo peshkatari, pa marrë parasysh se vinë njerëz me pushu, me relaksu, vinë njerëz me peshku. Mbeturina i pengojnë gjithkujna, mirë po shihet qartë që kohët e fundit ka shumë ma pak. Tu falenderu kryetarin e shoqatës Milajn Vitia, i cili e përsjell çdo sekond liçenin e Batlllavës, Badovcit, gjitha liçenet e Kosovës. Kështu që shihet qartë që ka shumë ma pak. Ka, nuk do të thotë që s'kan metën mbeturina, nuk hudhin, mirë po ka ma pak, shumë ma pak. Du me të pyet cili ka qenë momenti që e ndi mas krenari me këtë hobin tënë që e ke nxon atë peshkun ideal? A e mban mend, do me thonë, atë ditë kur e ke nxon peshkun më të madhin? Pasi krejt peshkatarët fillimi nuk harrohet kur. Kam qenë i ri dikon 7 vjet 8 kur kam dhënë lumin lap në ofër Biliqit. Edhe i shoh do peshkatarët u peshku edhe njëri nxeke çaq shumë që nxeke, unë veç metën stëmë të këshyr. Edhe me pa ushqim, domethënë pa bukë. Edhe më bënte ta po shkon dhe të më bëni bukë. Thash po. Thash më ma dhoni peshk. Okej. Shkoj e bleva bukën, ja pruna, ma dha një peshk, dyqysh të shargzim. Thash po më ma dhonë thash edhe një grep, një tapë edhe qa po di ndonella. S'kishum pa. Jo që s'kishum pa, po s'kishum pas. Me dha këto krejt edhe e marrova një shkop, peshko, s'dishëm as qysh më peshkuve. Dhe më thonë, ka qenë një vullnet. Edhe peshkën e parë kërë kumë zonë, s'ka qenë ku me ditë saj malë, po për neve në vëtuk, dyqysh. Shumë interesant, po. Interesant, se jo që gjigant, po shumë interesant. Edhe ajo situatë nuk harrohet kur. Do me thonë, ai peshku i parë ka me mbet ai kujtimi ideal. Tash, garat afrojnë, shtatori, tetori vjen shumë shpejt, garat afrojnë. A jetu i prit me qef garat, a je përgadit, do me thonë, me kap në farveni, në far peshku të madhë? Po, jo që jemi pregadit ku me diso, po e presu me knasi se kështë sport, sidomos në gara ku shkojmë, është një farë relaksimi, një farë, s'po di që me thonë, është ta jepat emocionin vete kur të shes që jetu garu edhe me peshkatar tjerë, thu, nashta pe kapi unë e matë madhin. Une ndihem i obligumi ju falenderu që na keni pritë sot qëtu me ardha për jush,
Ju falenderoj për zemërsisht. Fatmir, juve punë të mbarë. Faleminderit, ju falenderoj dhe juve, respekt për televizionin tani. Shumë faleminderit. Faleminderit. E tash Merita dhe Maksi. Une nuk po kthehem direkt në stanish, une po pres që tu po ulem me miqtë e mi Fatmirat, po presim nashta penzojmë në peshk edhe me i lut me e marrë me veti në një stanish. Mirë, sa duhet me prit afërsisht çka tha peshkatari, se nuk dihet kur peshku bjen ngre, po mos po të bët mbrëmje na i ka tu prit aty edhe po mesim pa peshk. Se do me kap më të madhin ndoshta. Unë ato timën po e bëj, po pres e Peshku të vetën titanën. Faleminderit shumë. Po, Erion, nuk na theti më mirë peshk apo më mirë mish. Je i peshku ti si djala apo je i mishi, do më thoni flasim mish viçi apo më mirë mish peshku. S'na ka dëgjuar. Maksi, une ti din, që Merita nuk na zuri mbas ditja. Bravo. E si quhet, pyet pak si ka emrin ky lloj peshku. Ktheu prapë Si te ka emrin ky peshkatari. peshku, pyet Maksi nga studio. Te në thirrët Deverika i thojnë, është një peshk që momentin që të ushqejmë na këtë lloj peshku, del me gramazh se cili peshk që të zojmë. Mrana orës, asnjë më i madh as më i vogël s'del. Se shkojnë grupe këto, njerë për njerë na ka hinë ushqim ky lloj kemallësie këtij peshki. Shumë e veçantë nga kjo. A ka mundësi një sport mas? Tani do shohim. Çora, nuk po e kthejmë për nistanisht se që ka i vogël nuk na ngop fare. As ty jo, Erion. Në ujë, ja, drejt për drejt. Kjo më pëlqeu mas shumë ti. Bravo. Shumë i vogël. E tash kush e pat këtu dorën e hajrit, a peshkatari, a fjala ime, a fjala jote Erion? Iku. Ja, peshku iku. Sa bukur. Ndoshta e kapim vitin tjetër ku ti je, vitin tjetër rritet. Këmbën e hajrit e patën të dy peshkatarët. Po presim. Grepin e hajrit. Mbasi vjen një më i madh. Ose edhe programi yjen, me që ishim live e kapëm një peshk. U desht me ndodh kjo. Si është në këto qaste, sepse ambienti po duket sot më pastër, Erion, e diskutuam dje, edhe e theti pak, por në bazë të kamerës po duket sot më pastër, apo syri i gjallë që isha unë të dilën ishte shumë pa pastër Badovci? Duhet të shpjegojmë diçka sa i përket ambientit këtu në liçenin e Badovcit. Momentalisht ne ndodhemi në pjesën mbas urës së vjetër, do të thotë me njëherë mbas urës së vjetër, aty ku është një vend më i frekuentuar nga peshkatarët e jo nga qytetarët. Megjithatë, nëse Sahiti e ka mundësinë, do t'ju tregoj disa pamje në anën time të majt, ku lirshëm mund të shohim mbeturina, do të thotë që i kanë hedhur qytetarët. Mos të ishte do të thotë për këta peshkatarë do të thotë që vinë, ambienti jam shumë më i sigurt se do të ishte akoma më i mbushur me mbeturina, por e di që këta janë shumë të ndërgjegjshëm edhe secilat mbeturina i marrin me veti, po edhe i mbledhin edhe mbeturinat e qytetarëve të pandërgjegjshëm. Sa i përket pjesës së Badovcit, është një perimetër shumë i gjatë, që duhet mbuluar, por pjesa nga Zllatari, do të thotë ku kemi sjellë kronikën e kaluar, vazhdon të mbetet një nga ambientet ku qytetarët preferojnë ta frekuentojnë më shpesh, edhe kjo pason me një ndotje akoma më të madhe sa i përket ambientit. E kuptuam. Erion e ketë pa mundur mi mbledh se ka shumë mbeturina, por rrugës qa gjeni diçka, merrni në një me vete, nëse shportat i keni të stërmbushura, por gjeni ndonjë vend dikun. Edhe groposën i dikun. Do mundohemi Merita të marrim diçka edhe të kontribuojmë edhe ne sa të pak. Faleminderit, punë të mbar. Të përshëndesim. Eja sa më shpejt këtej, mos harro.